pranderas apo ka trokitur e së bashku me çeljen e luleve dhe ngrojen e motit, ka sjellë dhe atmosferën e këndshme që kryon kjo stin. Por ardhja e saj nuk mund të konceptohet pa festat e 7 dhe 8 marsit dedikuar mësueseve e nënave, qënjive që sjellin ardhmërin. Kudo në bot në këtë dit femrave u dhurohen lule, parfume. Një bizhu do të ishte zgjedhja e duhur për ta bërë të ndihet vërtet një femër në këtë dit që i kushtohet asaj. Rjeti i bizhuterive Penelope ofron një pafundësi zgjedhjesh. Koha këtë 7 dhe 8 mars mund të blije 30% më lirë përmes orave të markës Penelope. Në këtë ditë dedikuar grave, vajzave dhe nënave, rjeti i bizhuterive Penelope sjell si simbolin e femrës këngëtaren Elhajda Dani. Për kontributin në muzikën shqiptare duke ngritur lart zërin e Shqipërisë në skenën italiane si triumfuese The Voice of Italy. Penelope ju ka zgjedhur ju për ty tani. Faleminderit shumë Penelope për këtë surprizë kaq të bukur me të vërtetë. Do t'ju uroj që të nënë të gëzuar 8 marsin. Nga unë Elhajda Dani, faleminderit edhe një herë. Por krahas larmishmërisë së produkteve, Penelope ofron edhe koleksionin më të ri freestyle për të gjithë ata shpirtra të lirë që dëshirojnë të dhurojnë një varsë apo unas nga koleksioni trendi dedikuar femrave, për t'i thënë atyre faleminderit me Penelope.